në gatishmëri. Gjithashtu Tafina duhet themi se pak më tutje në zonën e portit është një gatishmëri e shtuar për shkak se ndodhen edhe cisternat e gazit dhe atje e gatishmëria është edhe më e lartë për shkak e për të shmangur dhe për të evituar çdo problematik të mundshme që prej orës 5 kanë ardhur edhe 3 avion pasi situata ka qenë tejet alarmante dhe tashmë ka filluar edhe ndërhyrja nga ajri. A është vlerësuar si ç'duhet situata e përkeqësuar, pra ne kemi përcjell që në orët e drekës u përfshi një godinë nga flakët në zonën e Ranës së Hedhun, po ndjekim në këtë moment e pamjet pasmeje tregojnë edhe për çadra e shezllone, pra në breg të detit të përfshira nga flakët. A u menaxhua, u ndërhy si ç'duhet, si mendon Brigjilda, u morën masat e duhura në kohë qoftë nga institucionet në nivel vendor apo edhe ndërhyrja në nivel qendror të qeverisjes? Në fakt, Dafina, duhet themi që prej tashmë është e katërta ditë që janë duke luftuar me flakët, ku duhet themi që prej mbrëmjes së djeshme situata ka qenë shumë alarmante. Për hir të së vërtetës, ka patur shumë forca zjarfikse jo shkia Lezhës që duhet themi që kanë bërë një punë shumë të madhe që prej 3 ditësh në malin e Shëngjinit për në ndim të tyre kanë ardhur. Po, duket kemi një shkëputje të lidhjes, presim të rilidhemi me kolegen Brigjilda Deda e cila po bën një raportim të situatës më të fundit, një situatë mjaft problematike në rajonin e Lezhës sa i përket vatrave të zjarreve dhe përhapjes së flakëve favorizuar dhe nga era. Po, Brigjilda, jemi sërish. Aufik? Brigjilda, jemi sërish. Më dëgjoj. Duket kemi probleme me lidhjen. Po raporton nga një tjetër zonë problematike këtë radhë në Shëngjin. Brigjilda, përshëndetje sërish. Jemi, dëgjojemi. Po, përshëndetje Dafina, siç po thoja, ka patur një gatishmëri vetëm nga pushtetemi që prej... Duket kemi probleme me realizimin e kësaj lidhje në një situatë të vështirë grupi i xhirimit, vetëm pak metra më tej flakët kanë përfshirë zona të tëra në afërsi të portit të Shëngjinit, është kërkuar evakuimi i banorëve edhe për faktin se aty ka disa depozita gazi me sasi të konsiderueshme që nëse do të prekeshin nga flakët, atëherë pasojat do të ishin katastrofike. Pres një konfirmim të fundit nga regjia nëse mund të kemi një rilidhje me kolegen Deda. Mirë, ndërkohë mbetet për të informuar mëtej përmes edhe materialeve dhe kronikave që do të mund të ndiqni në Top News e po ashtu edhe në Top Channel. Brigjilda, jemi sërish në një përpjekje të fundit për të përcjell informacione në lidhje me situatën. Shpresoj të dëgjojmë. Si shpo thoja, Dafina ka patur një gatishmëri të lartë, jo vetëm nga pushteti vendor, ku prej 4 ditësh tashmë forcat zjarfikse mundur izolimin e plot të vatrave të zjarrit, por fatkesisht kjo ka qenë e pamundur për shkak të terrenit të vështirë e po ashtu edhe erës së fortë, siç duket në fakt edhe nga pamjet. Mbrëmjen e djeshme në ndim në tyre kanë ardhur forca zjarfikse nga Mirdita, nga Kurbini, nga Berati, nga Fieri, nga Shkodra, nga Vau Des, pra janë qindra forca zjarfikse në gatishmëri për situata ka precipituar shumë shpejt për shkak të erës së fortë dhe po ashtu e në zonë. Deri më tani, nga informacione që ka nga ajo që ka kam parë në teren, parë në ranë të hedhun, e po ashtu edhe disa nga shezlongët edhe qadrat, edhe po ashtu kati i sipërm i një vijë. Pache, po ashtu në zonën e Ranës së Hedhun. Duhet themi në fakt se situata vjen të jetë sërish alarmante edhe pse ka 3 helikopter të cilët kanë ndërhyrë nga ajri dhe forcat zjarfikse. Situata duhet themi që është të jetë e vështirë për shkak të erës së fortë dhe është mundur që zjarr të paktën deri më tani që po flasim
që vatrat të izolohen. Nga zona Ranës së Hedhur, një pjesë e banorëve të cilët kanë mbetur nga mbrëmja e djeshme, tashmë janë të gjithë të evakuar pasi rreth orës 5 të mbazisës e deri më tani flakët e zjarrit në fakt u përhapën shumë shpejt, çka ka detyruar forcat e policisë për mundur evakuimin e të gjithë banorve, e në fakt gjë rastin të kërkoj edhe për gjithë banorët që ndodhemi në këtë zonë dhe po e ndjekin lajmet të pranojnë të bashkëpunojnë me zjarfikse dhe të evakuohen, e po pjesën e qarkullimit pasi është shumë e vështirë edhe për shkak të zjarfikseve, pasi duhet themi në fakt që pjesa më e madhe e pushuesve në këtë zonë kanë preferuar të largohen edhe nga frika, por edhe nga tymi i lartë që kanë mbuluar të gjithë zonën. Me angazhimin e 3 helikopterëve unë uroj që situata të shkojë drejt normalizimit, sa më shpejt të vijnë flakët nën kontroll. Sigurisht vëmendja kryesore është tek mospasja e problemeve në jetë njerëzish, e po ashtu edhe sa më pak dëme materiale. Por a janë të qëllimshme këto zjarre, Brigjilda, apo kanë rënë nga pakujdesia? Është ndëherët në fakt të flasim nëse këto zjarre kanë qënë të qëllimshme apo të dalim në konkluzione, pasi unë si që theksova, ditën e shtunë ka patur vetëm një vatër të vogël zjarri, për përshkak të erës e larë që qyteti Lezhës ka dhe Shëngjini, zjarri është hapur me shpejtësi të madhe, jo vetëm prapa krave të mi, si shduket edhe nga pamje që është hapur me zitën e sotme, por edhe në zonën e Ranës së Hedhur, e po ashtu edhe në zonën lartë ku është bërë rruga e re Shëngjin Velipoj. Është ende herët në fakt do themi që të dalim në konkluzione, policia ndodhet në vendngjarje, është duke u ardhur në ndihmë edhe forcave zjarfikse, por ende nuk kemi diçka konkrete nëse këto zjarre kanë qenë të qëllimshme apo kanë ardhur si pasojë e temperaturave të larta që na kanë shoqëruar këtë ditë, por duhet themi që edhe bimësia është shumë e lartë në këtë zonë, janë pisha të thata, pisha shumë vjeçare, çka ka bërë që flakët e zjarrit të përhapen me shpejtësi të madhe. Brigjilda, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Tani më herët e në fakt që do të vijosh edhe më tej në Top Channel për situatën, punë të mbarë. Urojmë që të normalizohen sa më shpejt të vatra zjarri, të mos ketë rrezik qoftë për banorët, po ashtu edhe për të mos pasur më tej dëme materiale, pasi deri tani vlerësohen se janë të konsiderueshme. Ne kemi mbritur në fund të breaking për ditën e sotme. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Do të shihemi nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë, kalofshi bukur.